Sporti golfit, Can Severiano Ballesteros, spanjolli konsideruar si kampioni më i madh evropian i gjitha kohrave, ka ndrruar jetë në moshën 54 vjeçare në shtëpinë e tij në Pedrena, në veri të Spanjës. Lajmin për ndarjen nga jeta të Ballesteros e ka bërë të ditur televizioni publik spanjoll TV1, por më pas e kanë konfirmuar edhe gjitha gazetat e përditshme. Kampioni iberik luftonte që prej vitit 2008 me një tumor në tru për të cilin është diagnostikuar në tetor të vitit 2008 në momentin që ka rënë pa ndjenja në aeroportin e Madridit. Orët e kaluara, familja e tij kishte bërë të ditur se gjendja e tij shëndetësore ishte përkeqësuar. Golfisti është tërhequr nga sporti më 16 korrik të vitit 2007 për shkak të problemeve në shpinë. Ballesteros do të kujtohet si një nga më të mëdhenjt. Në palmaresin e tij ka 2 suksese në Masterin e Augusta në vitet 1980 e 1983 dhe 3 suksese në British Open në vitet 1979, 1984 dhe 1988. Triumfi i tij në vitin 1980 në Master ka qenë historik, pasi ka qenë fitoria dhe triumfi i parë i një lojtari evropian. Me të në skuadër, Europa ka fituar edicionet e vitit 1985 të Ryder Cup, duke e mbajtur atë edhe në vitet 1987 dhe 1989 dhe duke përsëritur suksesin në vitet 1995 dhe në vitin 1997. Në total, në karrierën e tij, Ballesteros ka fituar 87 turne, 50 prej të cilëve në turnet europian, një rekord absolut.